Parsore është dilni kap një këndon që njini. Mos hum një kohë në për kafene duke bo analiza, a është ali Zotin burë mirë për burë keqë. Se në fund ju do ngeli pare në që. Dilni, sepse unë jam njëri si ju, rokarën dhe unë. Mirë dhe isha tisha milioner, po nuk jam. Dhe e dinë që fa zinë ju. Unë ju jam vetëm besën që po fituam hapsirë tonë e maksimal. Është bërë... Analiza ose ajo, motë ime, parulla ime ka qënë. Kutit që do jenë plot, do ketë për parësim partitë demokratike. Kush mbush kutit, madje po bëjmë pak histori, që në kohën e Jul Cezarit, kush të perandor, i priste njerëzit të klera në bazë të votave. Kush kishte më shumë njësa vejtë parë. Dili unë vejtë parë, që nesë të shkojmë të kryetari partitë demokratike dhe kryetë mapsira për demokratët dhe për shqiptarët. Nuk ka kohë fare. Kemi ndenur të gjithë ne rrugëve. Këto dy muaj t'ja japim hapur rrugëve për të ardhmen tonë. Menojeni seriozisht. Situata është kritike. Ed Rama është njëri negativ, po me taktika brillante. Mos e lej. Mesi 6 prill, del Ed Rama prapë kryeministë. Që do bëni? E di si duhet turët ju kryetari bashkisë? E di si duhet turët juve aji policia që vje vërdanë? Turëni sot. Sot sepse ne kemi shancin ta thyen mesat, vetë ta shkrimën, sepse nëse blet losi do të bëj miliona, do të shkoj të kus. Ai lufton për rrit milionat e eurove që nisi kemi parë ndër. Kam ndonjë ide antulem, ishte pak telefonat ju lutem.